Dita Olimpike Ndërkombëtare, organizuar në Lezhë, ka tërhequr vëmendjen jo vetëm të organizatorëve, por edhe qytetarëve të thjeshtë lezhian. Një demonstrim i bërë në shtetitorin e qytetit dhe përreth memorialit të Skënderbeut, si dhe numrat e ndryshëm të demonstruar, sollën një atmosferë të këndshme dhe të veçantë. I pranishëm në demonstrimet e sportistëve të rinj, ishte Fidel Ylli, kryetari i Komitetit Olimpik Shqiptar, i cili vlerësoi fuqinë dhe talentin e të rinjve. Dhe Lezhë sot u fut në të gjithë qarkun e Komitetit Olimpike që tregon që lëvizja olimpike në Lezhë ka qenë gjithmonë në zhvilluar dhe sot ka treguar zhvillimin e sportit në qytetin e Lezhës. Sot është mbyllja e aktivitetit olimpike, por edhe në Divjak, edhe në Berat, edhe në gjithë qarqet e Shqipërisë, sot që një mbyllje e mrekullueshme. Kryebashkiaku Pieri Ndreu e ka cilësuar një aktivitet të bukur dhe frytëdhënës. Sot është një ditë shumë e bukur për Lezhën, sepse në ditën olimpike ne pam shumë breza sportistë ashtu që nga më të vegjël deri nga më të rriturit. Shpalosëm të gjithë arsenalin tonë të gjithë talenteve të sportit që ne kemi dhe po përgatisim. Është një start shumë i mirë, është një fest të cila na mrekullon gjithëve. Ne si bashki, normalisht bashkë me Komitetin Olimpik Shqiptar, kemi bashkëpunu bashkë që ta bëjmë të mundur këtë ditë dhe ashtu si gjithë pat ishte një ditë e mrekullueshme. Ndërsa drejtoresha Akademisë Olimpike Enkeleda Çaushi vlerësoi standardin e lartë të këtij organizimi dhe pasionin me të cilin këta të rinj punojnë. Një ditë olimpike në të cilën janë shfaqur vlerat olimpike dhe u ndërthur shumë bukur kultura, arti dhe sporti. Ishte një ditë olimpike e arrirë për arsye se në qytetin e Lezhës kemi realizuar ndër vite ditë olimpike dhe mësuesit e edukimit fizik në qytetin e Lezhës janë trajnuar nga Akademia Olimpike për realizimin e këtyre aktiviteteve. Olimpiada e zhvilluar në Lezhë ishte një ndërthurje e sportit, artit dhe traditës lezhiane. Dita olimpike është platforma ideale për të vënë në dukje përfitimet e aktivitetit fizik në përgjithësi dhe në veçanti për të rinjt. Ajo i mundëson ata të mësojnë vlerat olimpike dhe për t'i praktikuar ato në jetën e përditshme.